Și un pic în prime com, dar mă falso un falso, să nu te imbasă. Ești în loj momente dhe nuk e i përgatit. Unë shok shumë njerës, për i pikin shumë vyshin mi pik. O, se se janë gjok, nuk janë gjok të shqin. Mi gjyët me legin, dhe të tuje, dhe të tuje. Kam bo dhe njërës të mi, në basë se jam unë, dojë njërës të mi, të betohem në Allah, që ti unë, nga unë, s'ke asa ka s'hile, pas taj do vazhdojnë që a duhet me bo. Shta ma një men, të që të regojnë se si të bo, të do përmene të emrim video. Edhe leta marrë vesh, jo policie kushdojrë, leta marrë vesh këtë qëvrije. Por nuk ka dal nga shpia, ju thome dhe shta. Suni kam... Zdela i ta një, po ta njështë. Jo, o, kësak, kësak, klutë, mos më datroj që të mua bete, se si u kam Hasak Asile dhe më ka qa keqë. Unë nuk më jam përsi që kam qa. Hasak Asile, rëpëm, shfarë, më. Jo, kësak, kësak, kam blabë. Për e di më ty, e di më vaj, me di më vaj, ke shumë drejtë, po vdek modra s'ke një. Unë nuk më kam Hasak Asile, këto më gatrojnë mu me tjirë, unë, jo,
sepse unë nuk jam se jam dikush jo kush, po unë nuk të kam thonë lapin e gejtë dhe më së më thuj, po së ta thosh dhe më thonë së ta lejoj, do presim. Nëse është burë, kush doje, ne e dim qa burë janë, unë i di, unë ja u di këtë gjonë, edhe unë s'kam fëllë kur. Okej, okay, s'kam fëllë kur. Edhe telefonin kur kanë shku ma morë, nuk kanë dalë vetë personalisht, kanë qitë i shërë aty, tu hikë, tu më shëfë, e tu pa nga me hikë. Qëtë unë e të sa të orë tjeni, por ju betohëm në la. Ju betohëm në la. Që krejtë që ato gjone që ka boqa jo vajzë, bro. Ke për t'i hongër ti. Ti ke për t'i hongër. Po a i ka thonë, mërë, për ti ka dhe nga menja vete. Me ka faj video që kur i shkryuin, që a i shkryuin, ajo leco. Se do t'a lecoj e mire. Dhe shove dhe mire. Nuk shaj, së Thomas i gjurë. Jebit. Ta kuptojnë ata shumë më mrapë, se ta kanë kuptojnë. Ta kuptojnë, se në dirë një gjithmonë që të e. Okej, më blatë. Asu si përmen më për kokë familje, asu nuk i shaj më boll i shava, ro? Se akutën ata pam dun, o vla, disa knaqin ata kur i shaj unë, o vla, o zotë nga ka sharë kozakë, disa këzoni. O budalenjë, për qa këzoni se i shava unë, o idiota. Ata knaqin, o vla, o nga ka sharë kozakë, me rëpë shpije. Nuk ju shaj më, asu nuk ju përmen më hiqër. Ore, ju boni që patoni. O, se nuk du më, po, jo më të zio se s'du më marrë farë, o, s'pun ka më më marrë me këto mua bete. Po, me që më fatë së nërë, rëpë, shumë keqë, tani të qofim. Më ka ardhi mesaj të unë, tani që më thonjë, me rëpë, shi ka me reagu policia, e kanë qitë portalet, besoj. Qiteni mërë portalet e Kosovës, qiteni njërë pak ato video që ka thona, i qiteni pak ato kur thot ka me ta pre bebin, e ka me ta bo me hongër, qiteni, qiteni ato, ato qiteni portale në Kosovë, se s'qisni ato. Apo duhet me ju pagu ju portaleve, t'u jap një 200 euro dhe hilë. A keni gjohë personë për t'vija, apo jo? Ha? Jo, kam, o denision, zio,